Mirova, po shime dhe sonte si dëna tjetër me ciklin e emisionit Gratë në Biznes. Ideja krejti emisionit ka qenë promovimi, njëherit edhe reklamimi disa produkteve të grave, motivimi grave të tjera, edhe kemi diskutu problemet, që shumë parazikimet, problemet për me pas një biznesin këtë ven, e së do mos me qenë gru. Pas gratë ma shumë sonte me në studio është Arta Shehu Zajmi, themelu se Akademis Jay Coders, e cila është akademi e veçantë për teknologji që botë për fëmijë. Art, mirova, mirë se erdhe në emision. Faleminderit, Midan. Faleminderit shumë për kohën e konsideratën. Pyetjen e parë, zakonisht, pyetjeve të para, po shkoj kush është një prezantim për vetin, kush është Arta? Unë jam një ndërmarrëse. I kom kriju deri tash dy biznese, Akademin Jay Coders edhe La Boxin. Të dy bizneset e mia kanë për qëllim me i ofru fëmijëve mundësi me u zhvillu në fushën e teknologjisë informative. Ato që ka e bojmë me Jay Coders është me ofru kurse, ku fëmijët i mësojmë që teknologjia është vegël krijuese, japi mundësi me pa që shkryon lojrat, që shkryon aplikacionet të ndryshme, i balafaqojmë me teknologji primat të ndryshmeve si elektronika, 3D printimi, edhe thjesht ja u hapi një diapazon në të cilin mujnë me shprej fuqinë kreative të ne. Në profesion, me profesion, të lejtë profesion, ju një sa jeni martume, keni fëmi, se zakonisht e na parazikot për ki fëmi probleme e bodi s'ka? Unë me profesion jëm, të më thonë, inxinjere, ku në kry fakultetin e inxinjerisë elektrike dhe kompjuterike, më ndi kom punu në bankën Raiffeisen për 8 vite si programere. Që aty e kom ushtru profesionin e programerit edhe më ndi naturalisht përshkak që jam edhe nane tre vajzave, naturalisht më ka ardhë ideja me ofru diçka për fëmijën këtë fush. Ardhë sa vështirë me ka ndërmarë se, ose me qenë tash, së përshkojnë atë biznismene ose biznismome në Kosovë, sa vështirë me ka ndërmarë se në Kosovë. Të e ditë për gra, për parazikimet. Ka ra lejloj zatë një ditë dhe zatë këtyne intervistave të folë, të tregu, shpesher vetë ka ndodhe në komunikacionës se dikun kërkua një aksident, me s'jellu një gru të fjallën e parë, a ki na i burë në shpi, me kom për flasë, gjema një burë të foli me ta. A ke pasë sartë fështirë me funksionu se si gru edhe me kontër marësën këtë venë? Kjo temë për një me prek shumë sferat jetës. Për mu, me qenë ndërmarëse, është me kone pozicion me kriju vlerë. E duj ashtë zakonisht që të punë që e bëj, si dhe mos nështa përshka kësë i shërbejmë fmive, për mu kjo energji këthejhet në formë të për pozitive. Zhvillimi të në kërisho ashtu të e demonstru shkatësit që i kam fitu, është diçka që m'japë një satisfakcion të për të madhë njetë. Mirë po të qenit në dërmars, gjithashtu të nënkuptan që je përgjets për një sistem i cili duhet me funksionu në shërbim të asaj që kana po e afrojnë për fmitë. Më thëmë këtu përshjet jeta e personale me fmi, me familjen, kohën të cilën më duhet me dediku që biznisi me lullzu, me qenë qashtu qysha kam vizionin. Stafi, sa është i knaqën, të më thëmë prej këte për shumë sfera. Nështa përshkak natyres që kam ose edukimit familjarë që në kam marë rrethin me cilin e rrethoj vetëm, për mu, dhe më tonë, mundona me utheq punën që ashtu që është në kuatër të një sistemi të vlerave që besaj. Unë e besaj që na ato që e ofrojmë duhet me ofru në formën matë mirë që dim, edhe gjithmonë me provu me konë matë mirë në punën që e bojmë. Kjo në alen mu koncentru gjithmonë të mësusa në treja, të hullumtu qysh mujnë, na mu përmisu në punën që e bojmë, edhe të qysh për mu përgjësirë të eksperiencë shumë e bukur. Sartë fështirë me ka në gru dhe me ka në dërmarës në Kosovë, të njësë prej probleme administrative, fillimit gjithës një objektit, me marrë dika në punë, se zakë njështë të këshyri në kështu se na jena, kjo është një ajona, mujna mu vesh mirë, e me fol, e me bo fotografi, e me shqit moral në përstëtit televizive, pa që kjo është realitet jo. Me edhim me statistika, nuk ka të qartë, apo edhim që ka ndodhë, që të ditë nuk ka ditë që nuk ledzojmë për kësë trajtime. Në Kosovë në parat një vjetë, kemi pas konkurset punës, ku thët hapet konkursi punës, pa nuk pranojnë agrat të martume, për shumë. Të startin e parë, fillon, ka shumë grave që ka ndërprej kontrata, pëse ka me të satë zonë. Andaj, dikujnë a i do këtë qapë e bon këtë pytje, po kjo është realiteti. Jo, është një realitet, po që ashtë të patuna. A ke pas, ashtë problem, së nësjenë edhe gru dhe me ka ndërmarës në Kosovë? Mu përgjith, të me thonë, vish për endoj pak të qenit ndërmarës. Të qenit ndërmarës, për mendim të amin, është duesh me ko një personi cili e ka një vizion për para, një ide që është përden me, të përden ku jenë njësë.
edhe më smelshu pej për ati vizionit. Dhe me insistu që edhe që del për para me gjithë zgjidhje për me mujtë me mrite që aje që pëdën. Kjo pak është nështë personaliteti cili ju të mësë dëshmërësht lidhët mi me gjinin, po me gjithatë është gjithka që kërkohet për me mujtë me koni sukses shumë. Tash, nëse nisëm për perspektives gru apo burë, pritjet në shoqni edukimin që i kemi dalon shumë. Unë e që shëshoj, dhe më thonë, një sente grotë për gjithësirë që më pëlqenë në Kosovë, që na e kemi një kulturë në të cilën grotë tona jonë shumë pundore. Ato punojen qoftë në punë të shpisë, qoftë në punë të punës, edhe zakonisht ishe shumë të dedikume në punë. Është një, nëse kësha mujtë, të është kjo është mendim personal, dhe më thonë, dembelin shumë ma shpesh është e bota ma shkullore, e shumë ma pak të grotë. E kjo është pak një avantajit cilë unë e besoj që nëse egziston edhe qaj determinimi me shku me kriju diqka në ndërmarsi ose një biznes, atëherë shohim storje shumë interesante të suksesit kërë puna të gratë. Mirë po, parazgjykimet edhe ato që ka hasim të rem për njime ka njëherë din me kënë të ronda. A ki pas parazgjykimin e herë si grupë? Në aspektin e biznesit? Gjëtësysh, a karopë si më karopë, zisa këna forë qanë kërë shku me ma një objekt, ona po atja, a ki burë që i ka mirë, a ki ndikon që i vjenë në shumë kontratën, në kënë më marrë veshë? Gjëthësysh, vidan, gjëthësysh e hasi atësend, edhe është diçka që cila për mu tash jënë bëti kënë 7 vite në ndërtim të biznesit, edhe e kom kriju një mekanizm personal që shë menagjaj. Nuk, unë e kërëshon i paragjykim të tilaj, për mu nuk ka kur farë do me thonje. Ma shumë flatë për personin që një pesho që pe manifeston një paraqykim tilë, se sa që e marë ofër personalisht, dhe do me thonë në kokën të ema jo komplet është e injërume. Nëse muj me kry punë për që ka jam ardhë kry punë, nëse nuk muj me kry unë e vazhdoj në punën tjetër të cilën, do me thonë nuk është që ndalë në adhe shumë mira me qitë aspekt. Kjo din me u bo problematike nëse është në rrethin shumë të ngurtë familjarë, që nuk është rasti jem, dhe me thonë nuk është që nuk e kom pasu në mbështetjen e burit ose familjes për me bo... Që më nalë të ke pjesëve sanë për ides, po a e parazikun erë në aspektin administrativë, të njësirajet, punësimit, pagimit, faturave? Ka ndohë që njërës nuk kam pas, ose që përshme thonë, ka ndesh me ma bo me dje që nuk muna, nuk kam aftësi, nuk di me bo, ose adin i qësi, që me thonë, tendence me ta shu iden. Po prapë po thëmë, sa e kom leju une me më afektu kjo, është minimale. Apo më të rego në eras, pa specifiku diçka, po në eras ku i paraziku si gru në këtë biznes, në një raport, ose në diçka? Një rast ku jam paraziku, po më vjen vështirë me u kujtu, drejtën me të regu, se... Tërprap e thëmë, dhe më thëmë, është ta mënyrën që kom përjetu, unë nuk më ka leju, po... Së pëdi, definitivisht nuk po më i me më kujtu një rast, do me thënë që nështë ta kisha mujt me krasu. Po më pëllësian, për formën e murit, mekanizmave mbrojtë që ki kriju. Po, që një diçka që, do me thënë, në gjejkotë, një diçka që nështë ta ja vlenë me pas. Në gjejkotërës është, u theqën primi edhe pi motrës temë, unë bashkë me motrën e kom themelu të dy bizneset e mija, dhe na kemi një partneritet shumë natural mes neve. Tash, kur ka arë punat e rekrutimi i stafit, normalisht që tash ti rekrutan edhe gra dhe bura. Normal. Ka pas paragjykime, ka një herë kur kemi rekrutu bura, ku një farë forme dikush nështa me automatizm që nëse ka pas që kompania po othiqet për femnave, ka pas një ose ndrojtje, ose një sielje cila thjesht në proces të punës nuk e ka leju shumë mirë me u kyqë. Po edhe kjo është trajtu. është trajtu se nëse jeni personi cili i orientu në rritë rezultateve, pak më ndje dhe si personalitet kuptohesh. Një leadership që mund është me kryu rrët vetës është diçka që më ndje na jo manifestom për te i gjinis që e kemi. Edhe e di që jetojmë Kosovë dhe di që ka gjithë qka. Po prapë kur mri me kryu një rrëth tonin i cilin e kena të formën e njëtë mendumës, e kemi një përkushtim e i arritë qëllimet bashkë, atëherë kritë këto sende tjera po minimizohë. Qështë e ndia për me kriju një akademi, një themelimin e kësoj akademi, e se zakonisht të na ndodhë këllë teme, a shkujtë me formën që është funcionojnë të na, e së shimi rritë,
Kur thu valla pelo punën, po du me provu sa fjala parto në qysh, qysh keni mi adal, i keni dy roga, trus shaty, se këtu s'po djetë sa për shkojnë pasuli, ma mirë dy roga, qysh keni mi adal, qka nëse po hap kompanin, po hem bosh, po merë kredit, qysh keni mi adal, rris shaty, se s'po djetë qysh vjen që rritën, fëmija i dalin zot vetë, i stojnë fjala që na i njëna që dë dit, në rrethin, edhe në shosni, edhe në familje, edhe ku do tjetër. Qysh e puna e ides edhe a ke posë naj atë ka përkra dikush, për para se me dalë të përkra, e që është punja ides, të këmë punu me një bankë precizose, që është Raiffeisen, edhe me dalë, edhe me fillu me bo diska tonë. Une, kështët, une e kom do ashtë të për shumë profesionin tam. Kër e kom regjistru fakultetin në inxinjerisë elektrike dhe kompjuterike, jëmë kënë si asif mija që gëzohet për vitëri, edhe jëmë kënë të menzi i prit krejt edhe provimet që kom jepë edhe krejt informatat që kom imsu për me mujt me undërtu si profesionist në atë fush. Ajo që am ka dhimt që atë përjetimin është që kërë kom kry fakultetin edhe kom kry në kohë rekorde, une nuk jam pun shumë i përgatitun për trajt punës. Mu që kam ka dhimt të tepër. Jam hi disa internshipa, ma di jam hi në pun edhe kur jam punësur Raiffeisen, për një me kom konsideru sukses personal. Jam kon shumë e rena të kohë, 21 vjeqare dhe kom marrë një pun me një rok lezeqme që më ka leju një farfon me mbajt një standart jetës për të cilin kom punu. Ma di jam bonon, një fmi, dy fmi, tre fmi edhe shumë shpejt mu kam bo fmit. Tash, kur ka përshkak që kom ushtru këtë profesion edhe një farforme që ajo dhimta që unë e kom përjetu që edukimi jam, nuk u kom bash ma i mire, kom din një nevoj me kontribun këtë pun. Përshkak që kom ushtru që atë profesion, për mu shumë naturale o kon me kriju diqka për fmit, cila një farforme kam i orientu në qitë profesion. Një satisfakcion të për të matë për endoj, pis pak kohën me e përmend, është, dhe më thonë tash mas 7 viteve, kur për i shoh fmit të cilët jonë konë shumë dhegjil atërë kërë në registru në filet e gjej kodër që sot i kanë kry fakultetet e inxinjerisë elektrike, e kompjuterike ose shkencave kompjuterike edhe jonë të punësum në këtë profesion. Diqysh e marë si kontribut personal që kemi mrimi au hopë që djapa zonën që të pikë. Definitivt, të marë si pjesë e vesant e akademia, pjesë në ditë. Që shërë punë e ajdes, edhe kërë të prezentot idea, zakonisht të na, si i pari, si i dytë, edhe pa i marrë mendim, visë pëse ka njitë, vjen të ekë një këshilë. E tash, që tu... Edhe të trusë që aty mere, që atë rogë, mirë, apëshe krizë, nuk i gjithë që ka përbohë. Edhe mund ka ndodhë, jo. Apo flasë në kebesë, që shërë dherit e punja, dherit e ideja, e tregove, që përshka këtë, këmë prit me marrë asimimi matë mirë, për më prega ditë, edhe pëse ke kry në fatë rekord, e ke pasit pjesë dhe ke vendosë me bo këta. Po si ide me bo një biznis tani? Tash, kur kom pas qëtë ideje, kom pas përshkak që fëmijët e mi kanë fillu më rritë. Ashtë, kur e shisha psikologjinë e ty, në shisha që tash ajo ka nevoj mu sfidu. Edhe, normalisht me marë hapin, me qelë një diçkat të tilë, ose me fillu me një aktivitet të tilë, kanë në kuptu që ku haja me është së të ngarkume. Unë një qatë kohë i kom pas edhe tre fëmijët, edhe tre fëmijë bukur të vegjel. Dëmë tonë, qikën e kom pas 5 vjeqe të madhen, dytën 3 edhe të voglen 1 vjeqe, dëmë komplet shumë e vogël, dhe jemi kënë të mvarën bashkë me burin të më prej pagës. A i ka punu, në kom punu, dhe nuk është që tash unë e kom pas luksin me lonë punën për me mujtë me... Me bo diska. Edhe këtu ka qenë një tranzicion ekstremisht i fështirë, personal, përshka që unë, dhe me thonë, 2016-ën e kom... Dhe me thonë, fund 2015-ës e kemi pëmajtë klasë të para në Gjej Kodërs, po unë e punën Raiffeisen e kom lonë në majtë 2018-ës. Dhe me thonë, jam kënë 2 vite të tëra, në të cilat unë e jëmë shku në punë në bankë, në 4 kërë kom pri punë, jëmë shku në shpinështë a kom pregatit drekën, edhe ma demin njerë kom shdrypë në lokalin cilin e kemi pregatit për me mujtë me majtë mësimin me fmi, se unë jëmë kënë atër trajneri i vetëm në akademina. Ndërto ishim plan programin, edhe ligjero ishim një farfume, punë ishim me fmi direkt, dhe ka qenë bukur sfiduset edhe fmi të mi jëmë kënë shumë dvegjel. Qështë si di, kërja prezentove e rrethit, se ta t'jeni bashkë me motrën? Rrethi e ka mirë prit tepër, që kjo është aja që ka ndodhë dhe jam edhe ndina tepër me fatë, ma ndej edhe e kom mësu që në biznes duhet me ndodhë një diqka që që qëtë një farë fiti me tregun. Në Kosovë, na jemi një populat e re. Jemi, une, që shëshona, jemi gjithë shumë të undë për sukses, gjithë jemi shumë energjik, ka një dinamizm që më pëlqen në shëqnin tonë. Po, do më thonë, që kjo që ka kriju është një efekt i cili edhe mund ka shtyp
edhe mund ka shty shumë, shumë për para. A ka pas skeptik në rreth në ju kure ke prezentu si ide? Se pat, këm punu dëmon 2 vjetë edhe, para ditë në Raiffeisen, më këthy me bot drekën, më marrë me këmi, me dalë poshtë në lokal, e tash, me fillu të rajnime. Që kështë të thonë, të na u prit te për shumë me një herë, me një pozitivitet të jarë zakon të shumë një diçka e tilë. Ajo njeve që nga ka nëndimu shumë është se edhe globalisht nëse shë, u kriju një farë trendi kodimi të fëmit, kodimi në përshkolla, edhe që kjo shëshnje jona ma moderne, e ata pak ashtu tech savvy nëse mu i me thonë, apëlqen teknologjia përgjithsisht, klasa e pare e prindve të cilë të regjistrojnë fëmit e tënë, janë ata të cilë një farë formë janë të ndërlidhën këtë profesion, e kuptation rëndësinë. Në familje, ka pas skeptik në rrethin shosinore me të thonë ndikush, a ku, qush për jam syne e kësaj, qush kemi adal, të rishikat vogla, edhe në punë nena, edhe knena. Po, ka pas skeptik, shumë shpeshëm kone keq kuptume, të më thonë ka pas njerëz në shtave në rrethin e ngushtë, në shtaj më kanë cilësu si në të keqe, që s'po kam kohë për fëmi, s'po kam kohë, dhe më tonë shumë kryt në biznes, ka pas që si mendime, po prapo thëmë, une ku e konsideroj një fuqi, ose ma mirë me thonë diçka që nuk helshoj, edhe është që nuk e di ku jam nisë, edhe e di vetë. Sa është të rëndësishme në këtë rast për kloja bashortit, se tash në të na parazikojnë, pa ditë shë bënd të shkret, konsiderojmë një anon të keshje, prind keshë, pse ti po do me bo diçka, ne e dim si na përveç për në bushës të andrave tona, zdo të një materialit të ndojmë me bo dhe për me gëzu dhe fëmijës, gjitha to investojmë të fëmija. E kitë pjesë e harrojnë, një pjesë e madhe harrojnë këtë pjesë, sa është të nëndësishme për kraje bashkëshortit, edhe e këni pas për kraje bashkëshortit? Për kraje bashkëshortit është jashtë zakonshme. është jashtë zakonishtë rëndësishme, për të me thonë. Martesa nuk është rrugë e letë, është me sfidat e veta, edhe, dhe me thonë, që edhe sot, unë me konë shumë e sinqertë këtu, edhe sot nëse në qatë, që me thonë, nëse me bashkëshorti nuk janë punët mirë, ose në dona i keq kuptim që një farë forme nuk po, a i ko efekt në produktivitetin tem me njerët nesër mënë. Edhe është, dhe me thonë, e shë, gjdo ditë co e rëndësishme është ajo në bështetje, kur unë e besoj që relacionet ndërtohën gjithashtot. Nuk është diçka që njeri takohet me dikon edhe për një heri gjithçka është jashtë shumë mirë, jashtë shumë keqë, po du të me insistu gjithkosh në autenticitetin e vetë. Du më në këni pasë për krajnë e bashkëshortit prej fillimit? E kom pasë për krajnë e bashkëshortit gjithqysh në fjallë dhe në mbështetje, po në praktik nuk po du me, të më thonë, nuk po... Në praktik, jo gjithmonë ka shku letë. Se prapo thëmë janë 3 fëmijë në pyetje, tash më shumë para mënu në 8 mëngjes deri në 4 isha në bank, hajde në shpe, sigurohu që ushqimi është i krym, vazhdo poshtë, dhe më thonë fëmijët janë kërkus, ata kërkojnë edhe vëmendje, edhe kërkojnë kujdese, edhe kërkojnë edhe, dhe më thonë ajo, jo gjithmonë, që më thonë, që kjo rrugë të cilë në në kom ndjek, jo ndoshta do mësë dëshmërish është diçka që edhe bashkëshorti jam e ka di që ka me kalu me mu përshka këtë natyres ose natyres që e kom. Edhe kjo gjithësysh në zirë pra probleme, po duhet me insistu, unë e besoj që duhet me insistu gjithësysh që atë unitin bazik me mbajt të shnosh, edhe duhet mu punun të. Për mu edhe sotit, nëse diçka nështë ta në pun është ka nevoj për vëmendjen tem, po diçka në shpe nuk është mirë, une me automatizëm vëmendjen e kam në shpe, ma sparim i zgjidhë problemet, ma dina me vazhdu. A mujnë me nga zhukë të dy pjesë ashtë? Fidan kërkom për kushtem. Kërkom për kushtem edhe kërkom për kushtem ditor. Unë ka njëherë i kom qëto biseda dhe me familjen tem, nuk është që njëre e merë një vendim njëherë njëtë edhe thot pashetu tje qështu kam e kom, po në realitet gjdo dit po e merë qatë vendim. Edhe kur po e merë qatë vendim gjdo dit po duesh minajt për balë qatë i premtimit që e kia, për me mujt me shku të rrugat cila po dënë. Unë kom qef, dhe me thonë, tentoj vazhdimisht me po gjithmon për një spektit pozitiv, munduona gabimet me i falë, me i kuptu, me i mirë kuptu, ose thjesht me e qitë vetën në pozitën e tjetër për me mujtë me kuptu pse, po prapi insistoj edhe une në bindjet e mija. Artë, thatë që një partnere me motrën, të nasa ku njështë një farë fjallë, thujnë bësh shka dësh me tani në biznis më zbo. Si është të mojnë, minë e një konstatim shumë i keshë, parazikus edhe t'i prejnë kam, që thujnë biznesi, parja i ka prish njerës dhe t'i mishta. Që është e diri të vendime me pasë motrën partnere?
Edhe, so ka qenë i ftirë fillimi, so ka qenë kosto, keni mujtë me siguru pëse po. Një thatë, edhe një lokal, sa do kur janë një shift, 2-3 ose 2-3 anena me pagat në Kosovë, është kosa fështirë, mi pas 2.000 e 3.000, nuk është luksë shumë i madhë me tentu me marë diçka me eksperimentu, vis me përgatit një klasë, e lere me pagu si ra. Po. Pa e ditë që shka me qenë në rezultati, sa në zonë, sa ka me qenë. Qysh vendoset me marë motrën, partnere dhe a i ke rapi shmonë, edhe ashtë të rëndësishme me pasë të të një të dikon të familje, se të na thojnë, bërë shka të bëjsh me tani më spërzi ka paret. Po, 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 edhe qështë shtut, soj përket ndreqës lokalit, krejt vati kemi bu, punë të mjeshtreve, pastrimi, ndë më thonë, krejt, krejt. Bile, bile, në atë kohë, nëse ai lokali parë që e kena pas, nuk kishim parë asë për me pagu sigurim, ose me buni që si... gjithë ditë, kur u kryshin klast, i mërshim në një kofer teshave, i shtishim kompjuterat, i bajshan banes, që të njësër mën me... Në të në këtë në kun, ato fillimi shumë i vrasht. Po, gjithashtu, në qatë ku, ka pas një entuziazëm te për të madhë për ato që ka po e bujmë. Se që ato po thëmë, na po përbollëm me fëminë, kur henë në klasë, kur isha të dollë te për në qef, e kam pas një përjetim shumë të mirë, ajo, qasë energjit këtë, aso që këtë detaj që nështëta isha që duen më bu, do kënë vishë punë kalitore. Me dy mjerë në njësët. Po, pas ure, kryje klasën, meri kompjuter une, nështë ta përshka këmë njërës që këmë pas jetën, jëmë thë një martu puna fmit, nuk është që këmë pas shumë shëqni. Nuk është që këmë pas shumë shoqë ose shëqni me thonë atin kush është ma i shkath, ati qka. Me motrën naturalisht e kena diskutu, o pëlqy si ide dhe vëqina gjujtën punë. Nuk është që jena nalë edhe me së tërmendu këtë punë. E di që e kena pas një marvesh, o kjo biznes, po vazhdojmë edhe të më thonë jemi hisi partner të barabartë. Nuk e që ju bu një krasem që unë e kam përvoj, në dima shumë, po jemi hisi në funditës është energjia dhe puna që ka muja pa ajo që ka me kriju. Edhe gjithë qysh rrugës shumë ka variablat pa njërna dhe shumë sa në kam mësu, e të vynë me pas një vullnet ose thjesht me ndini barazi. Na, përshka që saj barazis mes neve që e kemi themelu në start, neve na ka, dhe më thonë koha po e dëshmon që u koni një vendimi shnosh edhe për në mbanë halash në fundament të krejt punës që e bojmë. Unë me Fionën, motrën, të më thonë, që tash me më thonë, shkojnë gjithë në Mount Everest, që ta ma është me mu kjo. Se e di që me to jëmë mësu, që do sfi që më delë për para, në adim edhe në teren me reagu edhe me zhjit. Dhe më thonë, bjem poshtje që, bës ka të bëjsh me tani më zbo biznis? Mune që atë përvoje kam, të më thonë, unë pëndaj këtu përvoje në te, mune që atë përvoje kam. Nështë ta ka të bëjë edhe pak me edukimin, të më thonë, përëntemijën një natyrë, të ashaj nuk është shumë me theksume me tondin të është më kalu mirë, sa ajo fjallë koti është, po në gjithë sen që e kemi bo si fmi, jenë mundu me nga të regu që është sen i maj rëndësishëm me dosh tondin. Tondin. Po, qështë është fillimi parë? 2.000 euro të kursime, në adim sa fështirë është mi bo 2.000 euro për flasë për një shqiptri, me 3.000, me shumë obligime tjera, si zdo familje, re, që i ka... Sa ka qenë vështirë? Cëllë është momenti parë? Atë kujtohet në zonë si parë që të ka arë në akademi? Po, mërë me emë në ID. Cëllë kanë qenë zonë që atë e parë? Cëllë ka qenë frika me emave edhe emon men? Po, po, që shio, si sëtë. Une në qatë ko, dhe më thonë, ju më konështë atë zonë me qikën e tretë. Kër jo në arë fmit me më taku për herë parë në barë ku në kompazit madhë. Edhe e di që prendë kur janarën që ditë pak se nuk dishin tash diçka krejt e re, duri një grush të atë zane, pipret, a është kjo sa ka me zgjatë, kur na pëtëshin sa ka plan program, dhe më thonë, a i kishën ma të kovi që 3 mujë plan program me fmi, tash, po që ka ndodhë është që fjalla kjo word of mouth, fjalla e mirë erdhën 15 fmi të parë, ata fmi në konë fmi të shështë një zgjallë agjës që ka kalëzu dikujt, e ka registru, të më thëmë vëqenar me provu. Përshka që e kanë kalu shumë mirë, u shpërnda fjalla qatë shpejt, të më thonë kjo është në 2 nëntorë 2015, në janar, 14 janar, kërë jënë kry pushimet dimërore të shkollës, na i kemi pasë për 1120 në zansë. Të më thonë, ka ndodhë një shpërthim i me një herëshëm i kërkesës, edhe
kur do të thon kur kemi pas atë aktivitet, çat kërkes, na jemi gjujt me kreça kemi pas. Po shkojmë me marketing, po kthehemi te pjesa më interesante, që është më emocionale, më zdroj, fëmijët e para të kujtohet edhe kur është ai momenti kur thu o ja dola, po shkon mirë. Pshtum, po kthyre me zënë biznesin. Shkojmë me bllogun e parë të marketingut dhe kthehemi më ardhmë, më ndroni kanalin, kthehemi shumë shpejt. Jemi këthi mas logu të varë marketingun me artin. Art, tatë e nisë në shtatë zonë, kërë kanë artë fëmija e partë, ju po shtatë zonë, tonë, so zotë kanë programi, tre mujtë ditë, mas tre mujtë ditë, 120 zonë, sa qyshër cëla është e ndjenjë? Po, një ndjenjë, definitivisht, është e fjallë anglisht, së përnë kujtot, është qëpë overwhelmness, është një bingarkes, po, që kemi bu në atë ku, është qatë vlerë që e kemi pojë që e kemi në gjeneru, hisë kemi deshtë me lëshu. Te për shumë kemi insistu, kur gjohës kemi ditë. Qështë e zhjithë problemin mas tre mëjdite? Keni lindë? Fatash. Gjithë të në zonë sa u bojë madhe për akademinë e juj. Une qikën e tretë e kom lindë me 29 vjetorë, dhe më thëmë fiks në pushime dë dimërore të mive, se në edhe sot në gjej kodërës nuk punojmë kur ka pushime, edhe me 14 janar kërë në këthy fmit, unë i kom pritë. Dhe më thonë, jë më dalë, e di që prëndë kërë më kam po, ma bëshë në qapë lypë këto. Dhe shë aspo mi milion. Se qaj energji, qaj kultur, qaj dinamizëm rëna klasëve, është diqka cilën, unë e thësë ko mujtë më ndopja. So, e një farë forme jem kone dashuruar në qatë aktivitet, dhe gjithë shqyshko më dirë që aty me kone të kontribu. U kone shumë interesant, se në në atë kohë jena kone me zyre në ICK, ma di kemi dalë në ICK, për i qëti lokalit parë që e përmenda. Dhe pëtonë mu më do të ke qikën e vërësha me vetis, ajo dhe ditë që e mërësha me vetin atë parë korpe, le isha jashtë në koridor, e kisha dykon që nështë ta u kujdeshë, dhe shta e ma isha orën edhe dilësha jashtë, ma ndi me u kujdesë për ta. Te për shpesh ku më kam po me to ndorë, pak ju më punë e që ditë shme, se që më ljubë me një fmi, e jo arë me mbajt aktivitetet biznesit, po që ajo ka qenë ajo përjetimi jem në atë kodë, më thonë nuk unë një s'pëdi që me thoni një koncentrim shumë i madhë gjithë qka që amun është me bo për qatë a fmi, për qatë për ndërtimin e qasa eksperiences të në që qatë u jemi kone, edhe për një me u kone diqka shumë... Fatë i mani men atë a fmi, kur është taj momenti kur thu ullësh me vetin edhe thu ja dola? Se përvej soj është dhe një barë shumë e madhe, ju thatë sakrificën edhe për fmi, edhe me shëndetin e juj, edhe përvej soj është edhe një realizimi një andrës nuk do të të që minjerë du të përkëthejtë në pare, por për te asoj se po është realizimi një andrë, më ndej të hyrat që a vina të vend një së ardhëna. Qashtë të përshë? Kur u ka në moment i ardhë, kur keni thonë me motre, me fjone, hej, shuj se ja dulëm, zaku njështë në shqiptarja bojnë atullë, kështu ose ojnë o, zotë fa ndërit, ja dulëm. Kur ka që në moment i kur ti konzidronë që pa që gjithë kënë botë të ndërtohet. Ti kënë ndërtohet të nadhe. Të nadhez. Nuk... Gjithysh, na e kemi po me një herë që shka që apë ofrojmë është të kërkume. Të më thëmë, minër e kemi po që jërim biznes. Të më thëmë, po funksionan. Po, nëse e këshyrë, që kjo, të më thëmë, që i kodërës nuk është ndërtu për... Të më thëmë, nuk unë nisë, une nuk e kom nisë për shkak që jëmë kënë entuziaste për paret cilat kom e i fitu. Jo, e kom njës, përshkak që e kom di që fmitë e mi munën marë në një vend cilin mujë mujë zhvillu. Apo në kuptan, dhe motivi primar nuk u konë parja. Edhe që kjo është ajo që mu më doket e bën të bukur si vend, përshkak që halo që kjo vlerë rruhet. Na pa tjetër du të me përcil aktivitetin ekonomik, se që ashtu të paguën paga, që ashtu të mirë mbahet vendi, po me gjithat aktivitet, më tonë qëlimi kryesorës që kjo, edhe vazhdo Po flasën pak për akademin. Qka është akademia? Sot ju thatë që i keni dy biznese, po këthejme të kje parat. Për cëllën folim që i keni njësë me 10 euro dhe të i palju kompjuterat, të i shumë banis masaj. Qka është kompania, kompjuter, qka është akademia? Sot në zonë që e nësot, sot dhe në eni, sot punë cëmi keni. Dhe unë i prapo shkoj ma të
qysh i përdorëm na fjalët, qysh sa keni dhez, edhe a keni bo pare, se fjala e parë është e rrane njerë sa pare, ma atët sa ke dhez, edhe fuqia suksesit, a ke bo pare. Ok, J-Coders është një akademi e cila ka për qëllime i përgatit fit në fushën e teknologjisë informative. Ata që ka mësojnë në J-Coders, mësojnë gjuhë programuse, mësojnë elektronik, qarqe, dhe më thonë njoftohon me pjesën kryuse të teknologjisë. Kemi plan program 4 vjeqar, edhe kur dalin fit mas ti 4 vite trajnim, kjo kalon në për disa faza, ata janë të gatshëm me mujtë me u punësu si juniora, dhe më thonë, në kompani zhvilluse. Dhe kemi shumë suksese, shumë nxënës të cilët e bojnë që tranzicion. Një fenomen që gjithashtu është prezent në J-Coders, është që na kemi klasën e trajnerve, dhe më thonë, grupi njerëzve të cilët i quajmë trajner ose instruktor, janë ata të cilët e mbajnë vlerën që e japim. Edhe shumë shpesh janë të ri, të moshës diku 22-23 deri në 30 vjeqar, të posadalur prej studimeve, edhe me këta, edhe te këta na kemi një kontribut interesant. Ata kur vinë në J-Coders, ata përballen me trajnime të ndryshme edhe i mësojmë plan programe që do të mësojnë fëmijët. Gjënë të njëjtë ato sana që vijnë në të punësuarin në punë. Edhe shumë shpesh diku mas një ditë në fakt cikli 2-3 vjeqar, ata kalojnë prej pozitës trajnerin, punësohen si programera ose si profesionistat të teknologjisë në njënën pifushave, në të pëdhon është një dy halka të edukimit që pëndodhin. Mrena akademis. Edhe që kjo është e dinamikat të cilin e mbojmë. J-Coders është shtrime në 5 qytete në Kosovë. 5 qytete? Po, të mbërën kemi 5 qendra, është Mitrovic, Pej, Prizren, Gjilan, dhe të mbërën Prishtini kemi 2 qendra. Dykon li kemi 60 antarë të ekipit, me numër të nxënësve që ndrojmë dykon rreth 1300 nxënës aktiv po flas, që vinë në përklas, tash jemi në kohën e verorës, dhe me thonë që tash jemi aktivisht me një plan program veror, që ndrojnë, po diri që tash sa i dipiri të dhënave që i kena dykon rreth me 5000 fëmijë kemi punu, na gjithashtu kemi angazhu edhe ka njëherë drejt në disa projekte drejtë në shkolla, kemi bas edhe aktivitete ku edhe fëmive të cilët jënë për grupeve minoritare ose... 60 trajnera, 60 njerës pëndësumë. Po. A e ki pas në mërme të ciklet shumë për bëmjën e pagave, se ka njerë bënonë dhe pagesat. A e ki pas në e moment për këtë thonë, hej, s'ka bonas, nejta, që aty me marë sa trogë e i shtina vetit probleme, i shtina vetit hale. Kështët, krejt të hyrat që kanonë në J-Coders që përmenda që atë të dy mishën, janë rrujt për zhvillim të atë matutjeshen të J-Coders. Une dhe motra jam në formë të vazhdushme kemi vazhdu me marë pagë, pagën e kemi rritë ndër vite që me konë e i plëcu nevojat cilat i kemi, po në formë të vazhdushme dhe më thonë që atë të hyrat kanë mbet në biznes edhe janë qarkullu për ose hapin e një qendrës tjetër nëse... të më thonë kalimin në do akreditime. Të më thonë që J-Coders javlin me përmendo është gjithashtu të i vetëmi institucion në rajon, i cili është i akreditum për STEM, shkencë, teknologji, ingjineri dhe matematik, nga një trup akredituse amerikane ma e madhja. Të më thonë edhe këtë proces na e kemi bu pikrish për shkak që ati determinimin që ato që afrojnë me konë shumë cilësore, edhe thjesht edhe na me ndru frymën e qysh për e ekzekutojmë mësim dhenjen. Mësë me marë këtë modelin shumë të bajatë shumë, po i thëmë, ku del dikush edhe fletë një orë edhe këtë pasit, po që ku shkaktojnë a një angazhem edhe një diskutim që edhe klasa është një debat në funditës atin, ku diskutohet edhe mendimi respektohet. Momentet cikletshme financiare, ka i këna dit me pas, e di që e kom një fotografi në një moment bashkë me Fionë, në kështu selfie e kemi bo, ku në bankion ku një eurët edhe centë. Po, nuk është që, dhe më thonë, pak, ati që është biznisi, ose që këtë dinamika e të bërit biznes, të bënë matë fort, për shkak që e kuptën që këtë sfida atë jenë për të kaluar. A po më kuptën? Dëmonë, ka posta si momenti, që ka menon njeri në ato momente? Edhe, cëllat jenë ato muret, ose ajo energjia që e kryon njeri për me te kalimon, e kjo është disi pas kalimtare, nuk pëdërzohem, po hecim. O, është një shkallësi, unë e qëto e veqoj shumë, është një shkallësi e mbrëndshme, që a i farë vendosë shmëria që te je nisën që të rrugë dhe nuk ka kështë hek. Thash për mu, po u bo fështirë, nuk ka që së më ka shku menja, në herë ku atin, sa fështirë ko ka, po nuk është që qaj mendem, që më thonë, se e kom pa që atë mendim, e kom di që
që aty ku jam nisë është ma rëndësishme se që kësë vitë që tash momentale dhe që ashtu t'jo mundu me t'i kalu. Ka pas ditë shtira, ka pas jov, ka njëherë ku lodhja u kënë ekstreme, ku dërmimi u kënë qa që i malë, sa që thua bëm viç me ikë për krejtve, a bëm krejt problemet, milion dika, dhe unë viç me marë një avë pushem, ka njërë unë e thysh a bëm me nalë kohën dyqysh, viç me mprit pak, që mi pas një dy dit ose viç pak me u këfil, po këtu vizakonisht jam faza shumë të ronda ose që këtë dinamikë është në procesin e formimit të kompanisë. Që tash, mas 7 viteve, është një stabilitet të cilin e gëzoj, edhe jam shumë e lumëtur që këna kom mujtë edhe unë edhe Fiona me duru, svita që i kena që tash e të rahati me gëzoj. Suksesin të kompanija e parë, ja kushton vetës, punës, insistimit, apo fatit? Se thatë shumë mirë, në thasha ka dhe iste, e kolegu thëtë në krejtë botën, ndërtuam biznes, visë në Kosovë, thoi, visë në Kosovë, visë në biznesë. A është fati, a ja kushton të përkushtimit, që ndërshmeris, punës dhe dashnis për ato që ka do me kriju vetë? Qërë, unë e kom edhe një eksperiencë tjetër, kompania e dytë, dhe prijetimi e të aty janë pak ma ndryshe. Tash, të gjë i kodë është definitivisht, që me thonë që isha përgjigjen që të pytjen tonë e ishkon të gjitha më lartë. Atin, se është një fenomen që duhet me të ndodhë në biznisi me dhezë. është që këta e kom një edhe pido mentorëve me cilë kom pas punë që janë bukur të sukseshëm në arenën ndërkomtare, njerë që kanë kriju kompanitë cilat së të vlerësohen për 10 miliardë, dhe me thonë, që më theshin, o, ka njëherë e yjet dhëtë në murenisë, që është të kohë një termë. Nuk më isha me kuptu sakse që apo thëtë, po ka njëherë që ashtë të është, ka shumë faktorë në biznes. Ka njëherë biznise, së dja ki po, janë idejët fantastike, po janë shumë herët në kohë. Kër është e njëtin model, njëtin ide, pak ma vonë, kër tregu ku në gatë, i gatë shumë, ka vezë. Ka vezë, qështë. E ti nështë asë, si ndërmarë që e ki provu shumë herët, ki mbet të mendu që definitivisht ka shumë faktor. Edhe unë atribuj fillimisht dhe parim, të më thonë, primaresht energjise dhe punas, se pa to nuk mundet më kriju qaj aktivitet, e mandi këto tjera pak kam prit. Kam prit. Që shërë puna diri të kompanija e dytë? Dhe shka këmë të kështë punon me kompanijën e dytë? Kompanija e dytë... Se këmë pas diri tash, këmë pas, po zakonisht krejt droa diri tash, që këmë intervistu, kanë qëmë një kompanijë. Ti po më thu me dy kompanijë. Që është kompanija e dytë? Po, kompanija e dytë është një under, ndërmarëse e kategorisë dvete. Na, tash prapo, të më thëmë, peshen është një dedukim të cilën e kemi me kontribu në fushën edukimit. Kur kemi nismit në J-Coders me imë super elektronik, nisa në kemi përjetu, është që produktet elektronike në treg, jonë konë jo të përshtachme për ta. Pse po thë një të përshtachme? Për shamull, nëse i merë do plaka që jënë të Arduino, që jënë bone për inxinjerë për me bëkriju prototipet ndryshme, ndurë të fmive ato prishën te për shpejt. Pse? Se bojnë shumë gabime. Elektronika është ndishme, ajo shkon. Në anën tjetër, kërë kemi hullumtu të rekun, e kemi poa që ka shumë produkte tjera elektronike, po thëmë, po jënë te për thjeshta. Tlak-tlak i bom bashk, edhe nuk është që ka mundësi fëmija me zgjidhë probleme. Kretë është esenca, fëmiju, kërë e ka një diqka për para në J-Coder, përshka që është një inxinjeri pak, ajtë të me zgjidhë një problem. I ka disa parametra për para dhe mandina duhet mi respektu ligjet edhe me ndërtu një zgjidhje. Edhe tash, na kemi ndërtu një librarit e elektronikës, dhe më të njën bloqet të ndryshme elektronike, është Laboxi, mund me këqyrë dhe në faqet Facebookut ose edhe në web faqe, jën bloqet të ndryshme të elektronikës, cilat jam mundësojnë fëmijët me ndërtu qarqe për matë ndryshme. Për shumë dhe përdor sensorin e distancës me dhezni motor, që i bjen sartë dhezit, sartë diçka t'ja afrohet derës, aja mundet me qatë motor me qeni derë, për shumë dhe marë. Atin të më nëzgjidhjet të ndryshme, ata mundë me ndërtu. Edhe kërë e kemi boqet produkt, na e kemi testu në klasë. Fillimisht që na mundu problemin tonë në klasë me zgjidhjet. Edhe kemi ndërtu me zhvillu elektronik edhe me prodhu elektronik, është më abet më ndenë veti. Edhe kërë e kemi po që po funksionon të e për mirë në klasë, e kemi analizu sa kushtën me njës një prodhem të tilë, edhe na për shumë e kemi po që është nevojshme me njës tashme me ju afru investitorve të ndryshëm, për me mujtë me investu në që të biznisin e dytë. Edhe të më thënë që të është një eksperiencë shumë e madhe jetësore që e kam une, kur është që kjo kontakti me këtë botën e venture kapitalistave, me angel investors, se na nuk kemi afru me investu, kërkosh i cili është, të më thënë tash përshkak që J-Coder të sukseshme, dhe drejt jemi shku të investitor shumë profesional. Kemi mri me mshirë një investitor për Slovenisë, mande jemi e vetë
kompani e themelume në Kosovë, cila ka kalu në për Techstars, për shumë. Techstars është njëri për akseleratorve matë mirë në botë. I dyti ma i mirë në botë masat i Y Combinator, dhe kina pas një qasë që aty me njerëz dhe ndërmarsat, për cilve unë e këmësu te për shumë. Po, me gjithë këtë mbështetje, me që la boxin në një sukses, qashtë të shpejtë si që shka ndodhe në J-Coders, nuk ka dalin të rënë qashtot. Që po thëmë këto yjet nuk jonë konë, bashkë shumë mirë trenesta. Problemet e para jonë konë, për shamull, edhe me formën që shë kemi kriju ekipin tash në la box. Une, për shamull, bashkë me motrëm teme, dhe kjo është mësim shumë i madhë, është përshkak që kemi, që kjo që ka ndonë gjë i kodër, që këtë dashni natyrale për eksperiencen, na e kena menu që ajo është by default aty, është e jo diçka që e kemi kriju. E tash kur kemi njës ekipe në La Box, ekipi jo kom pak ma i, së pëtysh me spjeku, ma jo entuziast. Nështë edhe gjithashtu pëse produkti u zhvillu veç për njëve, dhe mandi ata janë njën procese administrative, dhe mandi dyqysh kontributi nuk është shumë. Kemi mri me kompaninë e dytë, do me thonë përshkak që si koncept është e kriju me që me shërbyt regjet jashtëme. Kemi qëtash për momentin eksport, bojmë në Amerikë, punojmë me disa mësim dëndës cilët i ofrojnë ato në tregun e homeschooling, njën këta fmitët cilët në Amerikë nuk shkojnë në shkolla, po edukojnë direkt për fmive, dhe kjo është shumë e kontrolumen. Êshtë i vetëmi shtetit cilë e lejon. Dëma, po përdojnë këtu, shkojnë atje edhe po përdojnë. Po. So, a këni rritë, a këni rritë mu stabilizu me kompaninë e dytë? Jo hala. Jo hala. Jo hala, bilës si vjetë kemi pas njënën për viteve matë fështira, po thamë kushtimesht, përshkak që tash kur jenë këtë muhabetin e investimeve, të mjetët cilat japën edhe so ka nevoj aktivitet, jo gjithë mu njën përputh, edhe kanë betë të punë të thjeshtë pa mund shme me u kry, edhe na që tash kemi marë vendimin, do me thëmë prodhimin e kina kalu prej Kosovës në Bulgari. Pse? Se konë logik e thjesht ndërmarë, se po i thëmë, pse, se mber me bu prodhimin vetë, mas pari të vynë njerës shumë profesional, e nuk është që kena shkolla që kanë prodhu njerës që e njojnë elektronikën, njerës të cilët janë mandina pak lasdrohën se e din që s'ki shumë alternativa, që kjo është, e tjetra është ajfer fenomeni cash flowit, ti nëse sot dënë me prodhu vetë, du është mi bje materialet në 7-5 muj ma herë, që me pas malin mrena për me mujt me gatu, a prodhu si bulgar njeve nga thot, kalëzëm sa për dëme ti prodhu, ti ma pagun tek masi që e dërzoj. E dërzojnë. Që shpojtë, kini arrit më ushtri në Amerike dhe... Po, në Amerike në arrit më ushtri, edhe, po më një më ushtri, është një... Diku një 11 klienta i kemi në Amerikës që punojnë me produkte tona, edhe ata kanë mri që kjo është e mu hala që ma mbonë, të me thonë, është pri bloqeve elektronike, në 30 bloqet të ndryshme elektronike, na kërja kemi që, ja kemi që me informo ata që shfunksionojnë ato. Jo me na i plan program shumë të malë, se nuk i dishim kërkesat e tëne. Ju ofrum që na muj me ndimu me kryu plan program, përshkak që i kemi akademinë, po ata e morën edhe dykon, po thëmë brana 2-3 mujve, përmi 40 javë. Plan program, ka ndërtu të e përdor produktin tonë. Do më thëmë me no, që në Amerikë, që sa shfmit, dykon 1 vjetë, 40 javë mësimore, ata punojnë me produktin tonë, mrinat... Me një produkt që është bërë për i dy grave në Prishtinë. Po. Cëllë është qëllimit e kompania dytë? Po, qëllimi atë qysh është, kur, do më thëmë, kur në mrinë me analizu dinamikën e biznesit, përshamë që për martë e J-Coders, për me mujtë me rritë J-Coders, da duhe mu siguru që trajneri e mbonë produktin tonë, që atë energjin që për dhonë. Ta shti me punu me njerëz, merë shumë a shumë kohë. A është që ashtot. E merë pi fakultetit, e merë pi një eksperiences para prake që kam punë, ta shti punën me to për me mujtë aj me... Edhe që kjo rritje është ma graduale, dhe na nuk është që po hekim dorë për kësaj rritjes, po vishë është ma graduale. Andra u konë që nëse e bojna një produkt, produkti ma djati që është printohet së hardën. Edhe pësaj printimi nuk është bashkëmiljet, se është prodhem, po si koncept. Ideja është dhe me tona me mujtë me qitë produktonin, për një me pas një footprint signifikant në sistemin edukativ në Amerikë. Pse Amerika është trek shumë i madhë, është gjithashtu të një treg, përshkak që jo produkt fizik, për duhet më këshyre dhe qëto, sa shpedicioni në në mirë në ka një herë gjatë ditë, se sa ka njërë më zezatim të në atërë dhe në shleperat. Atërë dhe shleperat. A ke pas përkruaj, përzu këto ide inovative, po flasëm për prodhem, certifikim, vetëmja certifikume prej ekspertëve të teknologjisë, a këni pas në herë përkruaj nga shteti?
A keni apliku, sa është vështirë? Po, kena pas do grante të cilat kena bashkëpunu, kryesisht që në kun me bashkimin evropian, diçka me mbështetjen, duptun, edhe me ambasadën amerikane kena pas bashkëpunime shumë të mira, po kryesisht kanë qenë ekspozim në drejtëri në, shme thonë, në rjetin e tyne, edhe që kjo kun ajo që ka bunë ndryshimin shumë të madhë. Sa i përket qeverisë edhe, s'pëdi, atë nuk është që kemi prit, shumë, nuk kemi vakt si biznes me prit, dërsa mirën vendimet shumë birokratike për me mujtëna me mjanis një aktivitetit. Përgjithsisht klima është e mirë, unë pëlqen, për shumë nërë bëkëti, unë është prana ditës me regjistru biznesin, po, ka njerë kur shkojnë, plojnë me prit, vret një jo eficiencë, kështët, jo kërkoj falje. Po, dhe me thonë, po me gjithatë është mirë, atë e në kryon shërbimet, kryon shërbimet në ko, në regullë është. Orët, sa është tirë me menazu kohën, e përmene për sakrificën që i këndi bërë dhe rektu sot, a thatë që kompanija e parë është stabilizu, vazhdo me funksionu, i keni 60 trajnerë, 60 punësum, jeni 5 qendra në Kosovë, ta është dhe kompanija 2 të kalzove për sfidat, për idejnë, sa është inovative, sa problemit malë teknologjik, ose në ushtrimin, ose mësimin në zonë, sabe kam i kriju për shkak specifikave, si ka teknologjia, sot shriki kohën. Koha dhe sot mbetët njona pi sfidave ma të mdoja. Edhe drejtën për të kalëzaj, ka ditë në cilat kur mdel pi kontrolës, se ka njëherë shkonë në punë, ki pas plan këtë diçka tjetër me bëthi është dolin urgjensë ato në ethira ato si firefighting atin, shkonë ku me shymë flokën, definitivisht në banë mundi keqë atin, po me gjithatë është sfiditore, në mënyrën që shumë ndaj është diçka që thjeshtë resetohet gjithë dhe ditë apëtin, gjithë dhe ditë shansë e re, dhe tash për fillimit edhe njerë përprovojmë. Po është e për më rëndësi, po këthena prapë në shtatë tema që i prakë ma herët, po është e për më rëndësi me pas qatë rahatin shpirtrore cilat vjen prej rahatis shtëpioke, dhe kur për e kom që ato, më ndimu kjo pjesa tjetër jashtë për më doket shumë e letë, kur që kjo më sfidohet, gjithë shka më doket e vështirë, po kjo është, si me thonë, luft e vazhdushme, cila besoj që ka me vazhdu. A je pasën sëtë? E pasën. Po, pasën aspektin, këta me pasën të na nuk konzidrohet as aspekti vlerave për të aty në materiale. A je pasën sënë aspektin e para, këtëm, a je ka siguru vetit një mirë qenje, një pagë, diska që logaritë në punën tonë edhe me frytin e punës tonë. Po, gjithë. Edhe fillon me bo me pagu, s'pagu në asë një kolë arkëmive, asë kur ne jemi të vedishëm se cili prej në ishë. Por, në atë aspektin e mbjetesës financiare, sekrete, suksesit dhe namatët, sa shpia, sa pare ke ba. Por, në atë aspektin e me funksionu vetën, me pas një tyrë të sigurët. Unë e kështët jam njëri shumë modest. Nuk, së përti qyshme, mu nuk kam tërhek shumë me shku me ble kur gjotë shtrajt. Aten nuk, qasi natyre kam. Aten ma shumë jam me orientu me drejt eksperiencave. Për shumë, nëse mund vetë, apëtën me bledi qka për vetën, apë me shku një pushim, unë kam që me shku një pushim me pa, me shetit, me... Dhe më dhenë që kjo është, për me imbullu që to nevoja bazike gjithë qysh përja dalim, tash ati qysh njëherë më ka vetë dikush aji sukses shumë, dikush qysh të ke pytja, të pëdhonë, nëse i kom arrit qëllimet e mija, po... e konsideroj sukses, po ato qëllimet e mi janë nështëta nuk janë që ka pret bota për meje. Së pëti që shme spjegu ma mirë, po unë jam shumë e knaqën. Të më thonë prej, jam e knaqën se e bëj një pun që e du, edhe me qatë pun që e du, në mëj me ofru një jetë normale, me, që shme thonë, disa hapsira për qefë edhe për disa shetitje që e më pak ma interesante, mu i me thonë, edhe që ajo mu më mjaftan. Artë, a këni pasë, a marrë me në nësë ka qënë fitimi parë, së këtë thë gjithë fitimet i këni ushtinë në zhvillimin e kompanisë. Po. Po, në momentin e parë, në tregova dhe kërë këni pasë në gjellogari i besë një euro e të dhe të cënë. A të kujtot fitimi parë? Pa, i fitimi parë u kuën të uja si i me një hershëm, më këtanë, po e di pagesën e parë kërë e komarë, edhe kërë e komarë pagesën e parë, që përmenda atë parë storion kërë kemë kërë shtatë zanë, ma pagun një prindë pagesën, une nuk kom ditë qa me bo e komarë, thash për të amaj men kështë e ka pagua, dhe në të skruj, dhe me thonë nuk ka pas asë sistem cilin ku mujtë me registru asë, ku pon fiskal me mujtë me lëshu asë, dhe me thonë nuk unë kina menu për fëmijët e nuk kina menu për qëto procesi administrative. Dhe ma dhe këto jënë ndërtu, nërmanë ndërko. Po, s'pëti, Fidan, njerës dalojnë definitivisht prej njëni tjetërit. Unë e mëj me folë për vetëm, për mu,
Se si ti je ndërmarrëse se biznesmen gjithçysh me automatizëm presupozohet që ti je inet për pare, ose je tu e njek parën. Që mës të kesh kuptona, unë e pari në shosi vegël me cilën ti mundesh me kriju halo ma shumë aktivitet. Sa ma shumë pare, qaq ma shumë operacione, qaq ma shumë aktivitet mundesh me kriju. Unë nuk jam për natyrës që nëse kom pare i lume na i dykon, po i shtim punë, se qashtu të mpëlqen. Dhe për so kom qef ma shumë. Definitiv. Na shumë ma shumë se nëse, po mëni, po gjithashtu të ka dhe përgjithsi. Dyqysh atë nuk është që kur ki pari ki kritë probleme të zgjitha, ka njëherë kom pas biseda edhe me njerë që kanë shumë kapital, të kësë po me flejtë rahat natën, se po të të në poha plashkit, po të të në poha adin, do të në kritë në gojle, po njëri prapë duhet me vendosë për vetën qysh për pëlqen, qysh për pëlqen edhe me një e kësha ta. Po, artë kemi artë dirit të minutat i fundit. Gjithi dhe ti emisionit ka shenë motivimi, darja eksperiences, njerit, edhe shfaqja pa rrezikimeve, vështirësit, edhe motivi për gratë, edhe për burat, për kretë njerë që ka një andër realizimin e saj. Cëli kërë mesin e saj ju për zita gratë që ka një ide, edhe vajzat, ka një ide për një biznis, bala fasonet pa rrezikimet e para, si në shosni, si në rrët, si në familje, mungesën e përkrajes. Cëli kërë mesin e saj ju? Te grot, e përmendim edhe për mdukot para emisionit, grot tona janë te për të svidume se durojnë shumë. Mesajë jam që të rras kishme qenë që qatë durim me konsideru si forcë edhe me besu në bindjet e tëne. Êshtë nështë pak më sta zgjënoj shumë, po është pak edhe mesajë në besoj kështët edhe prej Zotit që vjenë, që njëri duhet mësë me minimizu vlerën e vetë, po me rezatu që do të mirë që mundet për me regullu, e mësë me lonë të keqen me, të pëtën të keqen duhet me luftu, nëse të vjen edhe pi burit edhe pi burit duhet me luftu atin, po e në qatë luft duhet me besu ma shumë, që ashtu që për gratë tona... Forca. Forca. Arë, ishte kënaqësimet pasë, së dhjo fanderit që më përkone konfiguratën. Patriot, a ke ishte krejtë se përkrejtë emisionën për sonde, përkrejtë juve që jini të përgjinë kitë farë djelës, si në vendosë alame shku shtrejtë atje, shtrejtë anena, jini të Eurokova, ka dhe ka dalë, më njëmi papi kërtat i fundit, me aeroplan, me aeroengës në Turqi, pa pas nevoj më janë koridore me kufera, ma bik njerë këna më rënu. Për desëm ku zëve vetis këna me marë. E lartë ata më pëlqinë ma mirë me dalë me hecë, me shëtite, me pasë, sa mi shti parët, mi rujtë, në kuferë, se si djetë kërë që vjenë ma beti. Natën e mirë, i vila, ta kemë pra mesër, dhe në mesër, bafshin qefë.